Pensionerët shkelëm. Unë shë kum punu i mjeri 300 vjet i kam. O, hi gjëna mundu. Bravo, bre. Se shnetën mas pari, si qeret shkojnë e vjen. Qysh për kaleni si pensionera? Ha, pensionerët shkelëm. Prej kuna? Ha? Prej kujt? Që ashtu? Prej të mdhajve. Po kush shumë i madh se ti? Jo, ej, prej te Jo, jo, se unë jam i madh me tru, po kështu jam njeri thjesht, po. Pensionerët të poshtë, që kanë punu, që kanë punu, shembull, hiq rritje s'ka. Çka ke punu ti ma herët, bac? Unë kum punu, mos më, që ki të kallëzon. Unë shë kum punu i mjeri 300 vjet i kam. Tash me 200 euro, sham 220 i marri mjeri, e di? Me punë, me punë. Ta në s'ka A po do me thonë që me hjeka i ki 300 vjet? 300. 300 që kum punu, që ki të kallëzon. Në transport kum punu. Që me që në Drenicë jem konët që saj dhe në zishet kallëzon, po që saj di kum herë. Ama kur të kthesh, s'ka kur gjo. Pse me jam? Pse me jam, po, jo, ai social, realisht. Social. Po pse me jam bo këton bre, bac? E po pse, hajde, pse? Jo, ty po të vese. Jo, në dore Ka kanë. hongër Serbia ato tona. Po, atë i ka hongër shembull të parat, që të është Kosova shembull çka jam dalë, unë që 10 vite jam dalë, domethënë, të hap pensionin aty. Po. E, të poshtë rroga kundrej sociale ja. Sociale në 150, s'ka punu kurkun 120, 30 i ka pa, 150 i kanë bo. A tonat s'kanë livrit, na shka kemi punu, unë s'jam kundër. Po. Që tabletat i mërës, unë sheqer, o di, që të si përdori. Që të vjetë i kom bo, unë s'di shka së fa. Jo, ti sot delsh me jesë, t'ke pi kur ku, Po që ke po më nimon, A po të nimon shumë? qish jo, po dhe bubroj unë, aty punoj ka pak aty. A punon tokën, a? Ja, tokën jo, mo kështu, s'nanë aty. Po çka bën o burr, ti kallzon çka punon? Ku, hiç se s'gjerë punën. Jo, a? Më thirë dikush shkoj e kry punën. E sa veti ki që tash? Pi vjeç edhe 10 vjet je dolë në pension? Për 76 shkoj unë. Për 76. 50 që në majnë kofsha gjallë i baj 76. Jo, ti me Ama kon në gjallë kofsha edhe i gjallë, fort, ej. bele. Je, qysh je, se je i Kofsha fort gjallë, shëndetësisht. kofsha. Ama Inshallah je gjallë, po Një herë për një herë, loqk jam. mos anka. O, hi gjëna mundu. Bravo bre. Se Shnetën mas pari, si qeret shkojnë e vjen. Edhe pse pensioni 200 euro mirë, Nuk s'kën të jeni qysh. unë, A ki jam fëmijë? E, Një shtati, O mashallah, a janë të punu ata? të punu janë. Po ti ato 200 euro dikuj Bele. ja fol bre. O, po, kur fal mos i kofsha. Do në Zvicër shka janë. Se kahën, apo e dim. Thash, mëri për të mi. Edhe mos u koj shu me stanizonin. Si ka ma keq. Ë, ka Jo, faleminderit. Unë e luti Zotin shnetën, më vonë. Qetë ku gjo. Jo, po shneta. Shnetën si ta kishi, këtë vjen. Po qaja shneta, po qato, po vujme dhe qaja se tosh masanej s'vynë as pari as Zvicrës, as e Kosovës, as e kërkuj. Në punë, një e kam jashtë, krejt një. Një që tu e kam shëptor, kur vjen. Po. Të shkollë. Një më punon me do mjeshtet të Bochanit në përbanesa. Halali qof. Fasad. Qaj në Zvicër, pse të shkoj? Pse e lec ato me shku në Zvicër? Se nojsh ishtë nga të vetit. Nga të veti, po kanë lujt top që ti kanë thikon. A po, a? Po një pleskavic, as pleskavic, ja thesh, lene që ti. A, e që veç një pyetje shkurt po du m'ja bo masi je i Karaçevës. Kallzon pak, më fal, ç'e po të emrin bac? Selver. Zoti Selver, kallzon pak Karaçeva qysh u ko, unë e di që ju jeni në kufi me Serbin, po qysh u ko ma herët, qysh është tash, a keni pas ndoshta probleme që ju kanë përcjell gjatë luftës, a keni hjek shumë? Probleme jo. S'keni pas, Unë kum hes problem s'kum pas, Për veti po fol. për veti. Ama jam shku rrugës tënë. A si shkoj rrugës tonë e mirë është. Mirë është puna. Nuk e kum kthy krit të mas. Të mas, as ka bova kimën punë për veti. Tash ato punë të veta i kanë, atë din. Po sigurisht. Sigurisht, sigurisht, as po dujna me hi anej bili. Po, Ani me tjera. sot për sot, faleminderit, diçka Inshallah vin maj e të shëtë e festu ditëlindjen tjetër. Faleminderit shumë. Respekt boll që jam. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit që biseduat me mua. Me të mira dilni qështu. Sot më një.